fitoterapia ka vizion të përmisoj shëndetin e njerëzve, duke u asjell fuqinë e bimëve shëruese të natyrës më afër. Ky ideal na përcjellën të gjitha aktivitetet ditore. Është ai i cili na bashkon dhe frymëzon në një drejtim të përbashkët. Fuqia e bimëve është këshillëmore, ku tani do mund të merrni disa këshilla për ushqime të shëndetshme dhe çajra të ndryshëm bimor, me cilësi shërimi, nga fitoterapeutja dhe dietologja Laura Bingjia Qeska. Shëndeti, jetëgjatësia, preventiva, kujdesi për veten duhet të jetë qëllimi i secilit njeri, për këtë duhet kthehemi nga natyra. Të ushqyerit të shëndetshëm dhe trajtimi i mend të bimëve janë principet themelore shëndetësore. Dinamika e jetës na imponon një stil të jetës me plot shpreh jo të shëndetshme, si ushqimi i shpejtë, vaktet pa balancuara ushqimore, pa orar caktuar, trendet industriale për të përplasuar në treg për përfitime vetanake, produkte me rënje të vazhdueshme të vlerave ushqyese, të pasur me aditivet kimik, stresi i jetës së përditshme, ambienti ndotur dhe mos aktiviteti fizik janë të gjithë shkaktarë të cilët shkaktojnë shumë patologji. Faktorë tjerë janë tendenca tona për trajtuar sëmundjet dhe simptomet me medikamente kimike, cilat kanë shumë efekte anësore, të cilat shërojnë një simptom, mirë po shkaktojnë dëme tjera të mëdha, duke rezultuar me uljen e imunitetit, predispozita për sëmundje akute dhe kronike, dhe rritjen enorme të numrit personave diagnostikuar me sëmundje civilizuese, duke e bërë kështu shoqërinë tonë edhe më të sëmurë. Ushqimet të shëndetshme organike, bimet mjekuese kanë histori mirëravjeçore të përdorimit, e dimë të gjithë. Domethënë tek njerëzit për trajtimin e sëmundjeve që nga kohët e lashta janë përdorur bimë të shëruese. Ato edhe sot janë zgjidhja më e mirë për mbrojtjen dhe përmbajtjen e shëndetit tonë. Të ushqyerit të shëndetshëm, trajtimi me anë të bimëve, detoksikimi organizmit, aktiviteti fizik, këto janë të gjitha principet që na mbrojnë dhe gjithashtu është fjala edhe mund të shërojnë sëmundjet kronike edhe akute, duke përfshirë edhe kancerin faza të hershme. Kur dihet shkencërisht, për shembull te kanceri, nëse flasim, është sëmundje e krijuar për shkak të ushqyeshmërisë së dobët, konsumimit të ushqimit dhe lëngjeve industriale të gabuara, marrjen e ajrit të ndotur, të menduarit negativ, stresi dhe mos aktiviteti fizik, gjitha këto shkaktojnë kancerin. Pasi jemi në stinën e virozave, dua t'i ndaj disa këshilla të vlefshme. Po ashtu edhe një recetë që ta mbani në mend, një si këshill, si preventive mirë që ta kalojmë sezonin e dimrit sa më shëndetshëm. Për sezonën vjesh dimër kemi mjaft bimë që përmbajnë materje aktive me efekt antiinflamator, antibakterial, antivirusal, antireumatik, analgjetik, të cilat rekomandohen për reduktimin dhe prevenimin e simptomeve të shumta. Kisha me ju rekomandu që çdo mëngjes për shikuesit tonë është shumë e rëndësishme të pihet kombinimi i çajit fitoterapeutik, për shembull prej bimës Echinacea purpurea. Echinacea ka studime shumë mjekësore dhe shkencore të cilat flasin për efektin, domethënë tek sistemi imunitar veprojnë shumë mirë. Marrim limonin, mund ta ndajmë në përgjys lëngun e limonit, ndikon që të neutralizoj aciditetin e shprehur, vepron te pH acidike. Kur kemi aciditet të shprehur, kur e dim se të gjithë nuk ushqemi mirë dhe aciditeti është shumë i lartë i organizmit, ka atëherë mungesë të oksigenit, sepse qelizat e shëndosha jetojnë në mjedis me oksigen alkalin. Për atë arsye kisha më rekomandu këtë pije të mëngjesit, Echinacea me gjysmën e lëngut të limonit. Do më thonë që ta regulojmë pH-n acidike. Kjo pije ka veprim antiinflamator dhe detoksikus, do më thonë në njëjtën kohë vepron edhe në largimin e helmeve. Kur jemi të ushqimi i shëndetshëm, kisha me ju rekomandu gjithë shikuesve që gjatë sezonit të dimrit të kenë kujdes në marrjen e ushqimeve. Ju kisha rekomandu që frutat si portokalli, kiwi, shega, mandarinat janë shumë të pasura me vitamin C. Duhet të ngritet niveli i vitaminës C në organizëm në mënyrë që të mbrohemi nga epidemitë. Pastaj orat janë shumë të dobishme edhe për sistemin nervor, sidomos për trurin, bajamet, klorofili është i rëndësishëm, aloe vera është i rëndësishme, salatat me perime, çajrat dhe supat e ngrohta me perime.
pa i shtuar brumra supave dhe mundësisht të jenë nga shtëpia. Do më thonë që në mënyrë që ti kemi të gjitha naturale, pastaj si salat kryesore, kjo është një recetë që gjithë shikuesit duhen ta dinë që ta marrin një salat kryesore gjatë ditës e tër familja, duke u nisur nga fëmijët dhe deri te të moshuarit, ka efekt mbrojtës ndaj virozave që mundeni ta përdorni çdo ditë. Është taratore i njohur në popull, përgatitet lehtë, kos ose jogurt me trangull, edhe i hedhim hudër. Mirpo, çka është e rëndësishme të dihet, tek hudra e shtypim e lëjmë të qëndroj 5 minuta, në këtë mënyrë lirohet alicina. Alicina është materje aktive, kryesore që përmban hudra që konsiderohet si antibiotik natural, me efekt shumë të shpejt në organizëm, dhe pastaj në fund jashtojmë një lugë vaj ulliri, për ta menjanuar aromën pastaj të erës keqe, aromën e gojës, nga hudra, kush e ka problem, kisha me rekomandu të hajnë pak magdanoz ose karanfil të mbani në gojë për disa minuta. Tek fitoterapia, ne punojmë me klientët tonë për edukimin e tyre, i uzojmë drejt në mënyrën e jetesë shëndetshme, për të fituar një kuptim më të mirë të mirëqenjes dhe për të përmirësuar shëndetin përgjithësi. Duke filluar si të ushqemi mirë, po ashtu pse shërben aktiviteti fizik i këshillojmë, që është shumë i rëndësishëm, si të trajtojmë problemet shëndetësore me bimet mjekuese dhe si të gëzojnë shëndet të mirë në vazhdimësi. Për sezonën vjeshtëdimër, kisha me ju rekomandu një recetë mjaftë të mirë të çajit, me veprim mjaftë të mirë antiromatik, analgjetik, antiinflamator dhe për tretje të mirë të ushqimit, duke e ditur që tretja është një ndër shkaqet kryesore që shkakton shumë patologji dhe duhet së pari të kushtojmë rëndësi për pas ushqimit shëndetshëm, po ashtu një pjesë të ditës, sidomos tash që është ftoft, të pijmë të paktën 2-3 herë në ditë çaj. Kisha me i veçu një kombinim fitoterapeutik, Rosmarina officinalis, është përdoret për të përmirësu shëndetin e gjithë trupit, duke përfshirë shëndetin e trurit, rregullon tretjen, stimulon kujtesën, është një bim mjaft, ka edhe studime shkencore, ndikon edhe në përmirësimin e disponimit, sidomos tek pagjumësia, tek stresi, ka spektër gjërë veprimit. Ne marrim një sasi bimës rozmarin. Pastaj kemi lule radhiqën. Edhe lule radhiqja Taraxacum officinalis, i të përket familjes Compositaceae, nxitë detoksikon mëlçin, po ashtu nxitë punën e tëmthit. Ka veprim shumë të mirë tek tretja, po ashtu është edhe diuretik. Ndihmon në përmirësimin e shumë problemeve dhe të lëkurës. Pasi që gjatë kohës sezonës vjesh tash dimër, sidomos edhe festat i kemi ofër, pse po e bëjmë këtë çaj, është rolin kryesor e ka në tretje, në sistemin digestiv. Pa tjetër që ne tash mund të ashtojmë në menyn tonë edhe ushqime me shumë ndoshta yndyra, karbohidrate, proteina, për këtë arsye na ndihmon në tretjen e mirë të ushqimit. Pastaj i shtojmë edhe një pjesë të trumzës, edhe trumza është e njohur për efektin e mirë terapeutik në rregullimin e sistemit digestiv. Keni ndëgjuar ndoshta për glikanson, ylli kinez, lilium verum, kjo është ylli kinez. Është mirë, rekomandohet të përgatitet për vitin e ri, se në përgjithësi në tërë botën do të thotë e marrin edhe gjatë kohës festave të fund vitit si bim dekorative, mirë po
ka shumë efekt mirë shërus, si në regulimin e tretjes, po ashtu jep aromë shumë të mirë, një aromë e veçantë. E ka vaj eterik për mbajtje mjaft të vajërave eterik shëndetshme, ja shtojmë. Në mjekësi po ashtu përdoret për të mbajtur në gojë, për freskit gojës, në vend të përtypsve artificial si orbitin që konsumojmë, që është shumë i dëmshëm, kështu që mund të mbajmë në gojë për freskit të gojës. E tash përgatisim infuzin, do më thoni kemi hudhur 4 bimet me efekt terapeutik mjaftë mirë për digestionin dhe regulimin e tretjes. E shtojmë ujin e valuar. Kështu e kemi përgatit infuzin, i cili ndikon shumë mirë, preferohet si dozë ditore 3 herë në ditë përdorim çajin me veprim shumë të mirë terapeutik, në mënyrë që të kemi një efekt sa më të mirë të tretjes së ushqimit, që mos njemi të ngarkuar, të mos kemi probleme me fryrë e stomakut, me gazra, është shumë e rëndësishme që ne të kemi një ndjenjë shumë të mirë, do të thotë edhe kur kemi me marë shumë yndyra, proteina, karbohidrate, ne prapë se prapë e bojmë regulimin, do më thonë, e këtyre materjeve duke me anë të urinimit shpesh që vepron si diuretik, duke i larguar materje toksine, do më thonë, jashtë. Mesazhi im për shikuesit tonë kishte me qenë të kthehemi nga natyra, të ushqehemi shëndetshëm, të krijojmë shprehi të mira, të gatuajmë vetë në shtëpi, sepse ushqimi më i sigurt është nga duart tona e jo nga mashineria industriale. Të largojmë nga kuzhina 3 produktet që janë faktor kryesor për shkaktimin e sëmundjeve civilizuese, si sheqeri artificial, mielli i bardhë, vaji i rafinuar, i hidrogenizuar, margarinat. Të gjitha këto janë produkte industriale të cilat shkaktojnë mjaft patologji. Sa më shumë të konsumoni ushqime të freskëta, sepse të zjerrat i humbin elementet nutritive bazë. Me rëndësi të veçantë është edhe detoksikimi, largimi i helmeve nga organizmi, të hidratohemi me ujë, me qajra të kombinuar fitoterapeutik. Po ashtu është rëndësishme, do të thotë që qajrat me filtr të mos i mbani më në kuzhinat tuaja, për shkak se janë të ngopur me ngjyrues artificial. Pastaj përpos ngjyruesve kanë aromatizues artificial, do të thonë asgjë nuk ka natyrale në qajin tuaj, nëse e mbani në shtëpitë tuaja, do të thotë me filtr. Vetëm qajrat nga bima e thorë, e tero, refuz, ata janë më të mirë për shëndetin. Pastaj është rëndësishme supat e ngrota, sallatat e freskëta, frutat sezonale në mas. Pse them në mas? Sepse disa fruta kanë indeks glikemik shumë të lartë. Kështu që ne e dim shfarë mirë që frutat me indeks të lartë glikemik na shkaktojnë edhe çrregullime metabolike. Po ashtu, filloni me aktivitet fizik, sepse qelizat tona kanë nevojë për oksigjenim. Kur keni simptome, si akute, po ashtu dhe kronike, bëni shprehi të trajtoni fillimisht me bimet mjekuese dhe po ashtu me ushqim si ilaç kryesor në përditshmëri. Ju faleminderit shumë për vizitën.